Për këtë arsye, pejgamberi Muhammed Aleyhisselam thot, përkushtoju Zotit kudo që t'jesh, jo vetëm në xhami. Në xhami e engjëll, jashtë xhami e djallë, nuk shkon. Një njeri që e ka besu me logik, me dëshirë besimin, është i mirë edhe mundohet jeti devotshëm dhe i përkushtuar në xhami edhe kudo, si mas mundësive. Tani, ka i gjë fillimi dhe fundi. Kush është i devotshëm? Atë takua që përmendet në këtë transmetim pejgamberi, i taqila taqwa, fjala taqwa. Përmendet shumë kura në Kur'anin famlar, shumë e ka përmend pejgamberi alayhis salam fjalën taqwa, përkushtim ndaj Zotit, ti je i devotshëm ndaj Zotit. Kan thon klasa par e devotshmërisë që ti fillon të quhesh i devotshëm është kur ke vendos me njët sinqert, edhe me shpirt dhe ke kuptuar që duhet me zbatu gjithë urtrat që të ka dhoni madhi Zot dhe të ndalohesh nga ndalesat që të ka ndaluaj. Minimumi që ty ish në klasën e parë dhe vësimërisë është që ta kuptosh dhe ta kesh si qëllim. E kanë pyet një kolos të mas të diturisë islame. Kanë thënë, kush është kulmi të vësimërisë që s'ka më shumë? Pra kush është maksimalja që mund të arrijë njeriu në këtë botë në përkushtimin, në sinqeritetin, mirësinë ndaj Zotit gjithësisë, siç ka qenë pejgamberi alayhiselam. Ka thonë një shembull të frikshëm të bukur, merre si të duash. Ka thonë, a don me ditë kush është më i devotshëm? Dhe kush është devotshmëria që s'ka si për saj më po? Ta është një person i cili po t'ia marrë të gjitha mendimet që ka, hashalillah, dhe t'ja marrë gjitha mendimet që kanë mendje dhe gjitha qëllimet që kanë zemër. T'ja vendosësh në një tabaka, në një çantë, në çfarë duash ti, pra ato që janë të padukshme, t'ja bësh dukshme, t'ja bësh prezent. Ti marrësh thot dhe ti nxjerrësh në treg. Të kalojnë njerëzit dhe t'ja shohin dhe ky person që ja morë këto mos turprohet asnjëherë nga ato që janë aty brenda. Allah Allah. Është gratë, dhe më thonë të kesh mendime ajshtë mira, dhe njetë ajshtë sinqerta, dhe të keqes, ti kesh dhonë selam, ajshtë shumë, sa ato që ti mendon, dhe qëllimet që ke, pra ajo e brëndshme ajote që ajo është vërtetësia kush jemi në fakt, ajo që paraqesim, ti marrësh thot, ti nxjerrësh, në një vend ku njerëzit kalojnë, në i treg, që njerëzit kalojnë me shumicë, ti shikojnë, dhe ti je aty, ato i shikojnë ty, ti s'ke asgjë për të skuq për të pastur. Aq sinqerta dhe të pastra dhe të mira i ke ato, kjo është kulmi. Kjo është pejgamberi Muhammed alayhiselam dhe asnjë më stima. Pejgamberi alayhiselam, Ibrahim alayhiselam, këto të mëdhejt. Këto kanë qenë të këtij standardi, të këtij niveli, por ne kemi për borx ta dim minimumi kush është niveli që fillon klasa parë të devotshmërisë dhe kjo është doktoratura e devotshmërisë islame. Që ty ato që ke në shpirt, në zemër dhe në mendje të dalin të bëhen publike, ti mos turprohesh asnjë çast.